Në qytetin e Tetovës janë rreth 1500 ndërtime palesi dhe mbi ndërtime në përpallatet kolektive, gjë që paraqet rrezik potencial në rast të tërmeteve apo zjarreve. Kryi i komunës së Tetovës Bilal Kasami, da se pas analizës së bërë për këto lëndë, ka kërkuar nga Ministri e Transportit që të bëhen kontrole ndaj tyre, nëse të njëjtat janë të ndërtuara brenda standardeve të ndërtimit dhe nëse janë të sigurta për të jetuar, me qëllim parandalimin e ndonjë katastrofe të mundshme. Nga komuna e Tetovës është kërkuar po ashtu nga ana e Ministrisë së Transportit që të bëhen kontrole edhe mbi institucionet e Tetovës, siç janë shkollat dhe të tjera, e që janë ndërtuar para vitit 1950. Nëse qëndrueshmëria e tyre është mirë apo jo, me qëllim që të merren masa në kohë. Kontrollet të shtuara në pjesën e ndërtimit të pallateve dhe plotësimit të standardeve për ndërtim, të cilat kërkohen në bazë të ligjit për ndërtim, gjithashtu edhe të drejtohemi me një kërkesë deri te Ministria e Transportit që të bëjë vlerësimin e gjendjen e palateve të ndërtuara para viteve të 60-ta, pra të bëjmë matje seismologjike dhe sa këta palate janë të sigurta për banorët të cilët, pra gjithë objektet, me theks të veçantë objektet publike, pra shkollat, qerdhet, institucionet publike, të cilat janë të ndërtuara para viteve të 60-ta, njështu edhe kushtet të cilat duhet i plotësojnë objektet të cilat ndërtohen gjatë kësaj faze. Ne do të insistojmë që gjitha ato objekte që kanë mbi ndërtime të kenë elaborate, do të thënë, përkatëse sa i përket qëndrueshmërisë së tyre ndaj tërmeteve. Tetova i takon zonës sismike të 8 dhe të 9 ku ko pas kohë ka tërmete më të theksuara, por edhe tërmetet e shpeshta prej një ballësh ndikojnë erozionin e tokës dhe qëndrueshmërinë e saj. Sipas drejtuesit të Qendrës për Mbrojtje dhe Shpëtim, faji kryesor me ndërtimet në qytetin e Tetovës janë pikërisht mbi qyrësit e ndërtimeve. Në letër nga ana e inxhinierëve, parashihen të gjitha elementet e sigurisë dhe në bazë të dokumenteve nga ana jon jepet leja, por mbi qyrësit zakonisht japin firmat për realizim të plot, edhe pse shumica e tyre nuk kanë realizuar atë që e kanë shkruar në letër.